Mirëmëngjesi, mirë se rikthyet në program. Jeni duke ndjekur ABC-n e mëngjesit. Kisha disa kohë në fakt që tentoja të gjeja një film ta shikoja për kënaqësi në shtëpi. Hapja filma komedi, zhanre të ndryshme, kërkoja në Netflix, por nuk e mundej vëmendja ime të qëndronte më shumë se 10 minuta tek ai një film. E kujtja merrte mendja se do gjeja në kinemat shqiptare një film që do të rria gati 2 orë ose më shumë se 2 orë, me vëmendje tërsisht të përqendruar te filmi dhe të dilja nga ai film super e kënaqur. Bëhet fjalë për një prodhim shqiptar. Nuk e mendoja kur, por ja që ndodhi që kemi dhe prodhime shumë të mira në Shqipëri. Me shumë derë sot them që e kam parë filmin më parë se vet aktori, një nga aktorët, Kel Gurakushi, mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, faleminderit. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Kel. Mirëmëngjes, Kelo. Dhe Sara Smaja, aktore, mirë me qërës, mirë se erdhe këtë, si që të kemi. Enkel, ti ke rolin e një avokatit e filmi Një prej nesh. Ndërsa Sara është praktikisht motra e aktorit, personajit, Sulës në film. Si e ke gjetur vetën të kjo eksperiencere, Enkel, si të përshtata i lërole? Nuk e di sa më shpërshtat, por faktikisht, kur mora skenarin dorë dhe vura re që personajë që e vetëm avokati, pra nuk ishte një emër specifik, edhe thash, bo, dhe jetë në një këshu, thash në një rol... Në një skajor, në një gjyshës më përshtatet mua. Gjatë ledzimit e kuptova dhe faktikisht avokati është një njëri skuth i korruptuar i cili shef vetëm interesin e ti, por dhe kuptova që avokat mund tjetë kushdo, pra mund tjetë një mjek, një mësues, një gazetari korruptuar, mosë më shifë fashu. Shka probleme. Shka gjë. Pra mund tjetë kushdo. Ti e një familjë se unë. Mund do. Dhe mund tishte kushdo, pra mund tishte kushdo, dhe e gjeta një, si tu është ishte një gjetje e bukur për personajin tim. Pa dyshim e shiova, është një rol që e kam bërë me shumë qef, me thonë drejtën, por filmi ka një gjithë bukur për mua, unë zakonisht nga që jam suar gjithmonë me pjesën pas kamera, e është një bot totalisht tjetër. Dhe në film për shumbull ka diçka shumë bukur për mua, sepse për shumbull me Sarë, ne nga që nuk kemi patur skena bashk, U takuam sot për e të parë dhe të dy jemi në të njëtin film. Atere, me jemi këtu, Sara, Keli. Keli. Sara, për shtetë, jo, Sara në njo, Sara në njo, e njo, e njo, e njo, e njo, Sara. Pra, kjo bota tjetër paska, kjo është fantastike, është një një që organizim, po shumë i bukur. Gjithë vrapojnë dikush i kënë këtej, mund të kaluë për parë në një me ndryqusin, dhe më thëmë. Një prej nesh, dhe më thëmë, fletë po për të njëtin karakter që mund t'jetë njëri prej nesh. Një prej nesh. Dhe që fletë për realitetin. Një prej nesh, po është për mua, një prej nesh është një ftes e fort, do thoja, për daftuar shoqërim për një ndryshim rrënjësor. Në filmi trajton këtë Tiranën postmoderne të këtyre 30 viteve dhe është shumë aktual. Sot televizionet tonë e në bushura me kronika përse e përket policëve të korruptuar ose avokat, gjykatës e tjere tjere. Dim shumë mirë se që po ndodhë dhe gjykoj që e profesion shumë mirë. Që të bëm dhe një loj përmbledhje të filmit. Në qëndër është personajë kërësor është Sula. Sula. është një oficer policie i cili ka qënë vëlletar në luftën e Kosovës, ka një tregullim post-traumatik dhe vjen të punoj, është nga Shkodra me origjinë, vjen të punoj në Tiranë. Atë natë, një nga netët e shërbimin, ndodhë një vrasje. Një vrasje, djali i një... Një përdonim. Më falë, një përdonim. Kujdes, nështë nabri spoiler. Jo, kjo është... Ndodh një përdonim edhe që aty pastaj dhe personi që bën përdonimin është djali një prej kandidatve që konkuron për kandidat për bashki. Për kryetar bashkia. Për kryetar bashkia. Dhe pastaj fillon e gjithë historia. Shumë e bukur, shumë psikologike. Sara, ti si e gjithë e vete në këtë rol, ti ke motrën e Sulës, jo, unë s'munda, kemi shumë angazhi, po, isha pak e ndryxafëm, nuk më lë të qede i njeri, nuk kam, është i pamëshirëshëm, është i pamëshirëshëm. Andromi më gjesë. Ja marim hapë, unë e shetë më gjesë, e shetë që në gocën,
Domnul este ciot. Tiet, bun kshu, ciot mesazhe. Ciot mesazhe, kjo ishte. Ah, e kuptoj. Ok, super. Por me ato që ka bër dje, ka vendosur si një nga programet ta regjistrojnë katërt mëngjes. Ah, mos. Tu tani, tek po me Sarën dhe po thoja që tek roli i Sarës vret edhe një problematik tjetër për sa i përket familjes. Bashkëshorti yt në rol është një person në familje, problematik. Do me thënë, unë me zorë po prisa ta shikoja filmin thëmë drejten, se kemi gjëruar para 2 viteve e gjysë gati. Gjatë kohë së Covidit. Po, edhe unë e njëja si skenar nga bisedat me Gysin që para shumë kohë, që edhe para 5 viteve. Gysi fliste me një pasion tjerë zakonshëm për këtë film, edhe mbrëm e pam se sa me pasion e kishte bërë. Thëmë drejten, jam knaqur që pash një, jo si isha unë, se unë kam një rol plotësues për rolin kryesor, po punë shumë e mirë. Ishte realisht. Do me thënë një punë shumë e mirë. Jo vetëm skenari, regjia, po dhe fotografia, realizimi, ishte gjithë shka. Do me thënë, kur ti e shifje në ekran, mendoje që nuk ishe në Shqipëri, sikur nuk ishte një prodhim shqiptar, pa paragjykuar, po që tjep të atë lojnë ndjesie. Si a shtetit. Po, si a shtetit. Por, ky është filmi seleksionum për listën e Shqipërisë në Oscar, do më thëmë kjo... Ishte, më duket, nëse nuk gaboj këtu, por më duket se nuk ku përsjollë, nuk e dite, në base gaboj të kjo, po mbaj mund që e kam parë tek lista për... Okej, të lista e konkurencës, po, do më nuk është tek të ashtu quajturët kinema autor. Është kinema autor. Është kinema autor, por ka dhe këtë pjesën argëtuese brënda, është paka shumë film policesk, të kujton të ca filma frances, policesk, kishte skena dhe e dy policave të makina, se unë po flasë një spektatore shumë pasionante. Që e në të filmat policesk frances që e noir, mos ka bëj? Noir, po. Faktikisht edhe në përse e përket fotografisë ose dominansës koloristike ka pa kontrastet forta, dhe unë. Që është që kë... Brita Neon me ndryqin. Po, e vërtet. Edhe është tamam zbulon këtë Tiranën, futën këto skutat e nëndeshme. E përse duke edhe ngjyrat e përzgjidhura, por edhe ndryqimi. Realisht, do shkoj këto ditë, absolutisht, shumë gabim nga anë e ju e nuk kam që bëj, po... Pa tjetër, knajsi. Asu se të parë. Dy kela mund të rinë... E në kela. E në kela, pardon, po, pardon. Pardon. Jam që jam po vje dhe unë, me që nëse dhe unë kam gjelur parë. Opa, ushtumë. Jo, jo, po të shkëmë se zbëm. Ma merë mëndë e që do jetë në rjetët e kinematë. Po, do jetë në gjitha kinematë. Nga sot i bje, se mbrëm ishte premjera, është në Cineplex, në Millennium, gjitha në dhe. Duhet pa, dhe shka pa me gjithë. Unë do të pesja pak në kele, me që nëse dhe nuk ishte. Të shoj përfajsusit e shpis, të shojnë premjera. Mesazhi i parë, ndërkohë që po regjistroja Endri Gjafon dhe logun, më vjen mesazhi i parë nga ime, "Kiçin mamaja ishte shumë mirë." Okej, thash, "Dakor, kaloj pak tek prindi tjetër." Te babai, babai natyrisht më okej, urime birë, tha. Mirë, po, natyrisht urime. Është i prerë. Mirë, kaq i thash unë. Kaqë, kam nevoj të them gjithë tjerë. Okej, falim dirit. Ishte për shtypje tyra. Po, kjo ishte për shtypje tyra. Po, disara ishe vetëm, apo e shëqëruar djenë? E shëqëruar isha, po isha vetë aty dhe i morëm urime direkt, do më thënë. Dje ka qenë gjare madhe, kam përshtyre në gjare ishte, po. Unë mungova në fakt se isha në, isha tjetër kundës, nuk isha dhe pa... Po shisja libra. Fantastike. A, super. A i në garë me vetën ti... Keli me rethimin. Me rethimin e ti. Po, super. Dhe me ishim gjithë në i vëndë. Janë ditë interesantë, le themi, ka një loj lëvizje kështu, pa në iri librit, premjera në film, po themi, jo vetë mua në vasë, do ketë edhe film atjerë. Pra është një film tjetër. Po është filmi sa atë qia i Gjergj Mazit, mos Gjergj Mazit. Prodhime shqiptare, vërtet të rejse për publikun shqiptar, edhe nga masiviteti që ka shënë edhe mbrëm në kinema, pa tjetër është treguar një loj interesi. Edhe e tje për filmat shqiptarë, të lodur ndo shqiptarë nga të uaj. Ne, kjo Shqipria jonë në këto 30 vite, po themi,
ka të mërësisht në gjarje për të trajtuar, dhe shqyur që ka se ndryshe kine asët nuk do kishin që bëne, dhe për trajtuar një qikë pikrisht qëfar ka ndodhur këto 30 vite. Por unë do doja bëja një ftesë publikut që të turën drejt kinemave, teatrove, për të parë dramën, krimin, edhe dhunën, por për të mos t'i bërë në familje tonë. Ishte dhe pak rrisi ndër filmat, ndër prodhimet shqiptare, s'te mësuar pak a shumë me komedi, me commercial, çfarë kemi ndër këto momente, kështu vinte pak ndryshe. Është vërtet, ka një ndjehet kjo lloj fryme, ose më sakt është si ta them, ka diçka serioze në trajtimin e këtij filmi. Jo se komedia, edhe komedia kur bën një film komedi kërkon seriozitetin e. Ky e kishte komedin brenda një farë. E kishte patjetër, kishte pjesë shumë. Po, është vërtet, por un thash kur e lexova skenarin aty e kuptova domthonë se çfarë. Jo vetëm roli im, për gjithë skenarin më pëlqeu dhe me sa shoh edhe nga traileri ka një figura shumë e bukur. Kam përshtypjen se kush do të shohë në këtë rol, disa dhe edhe do të urrejnë pak. Ndoshta nuk i dihet. Po nuk është pjesë e zanatit. Nëse luan mirë, domethënë një aktor nëse luan mirë një rol të keq, aq mirë e luan sa njerëzit e urrejnë, kështu që është kompliment. Absolutisht, absolutisht, nuk ka për mua s'ka problem, mund të urrejnë, por besoj do t'ja si të them herës tjetër nëse do bëjnë një rol. Lisi do t'ja nuk ka problem, do thon Enkeli njëri prej nesh. Po. Në fund të filmit kjo është ideja e këtij filmi, se këto role të antagonistit, po themi, Alban Ukaj, roli i Sulës, po. Ti ja urreve dot në fund? Jo. Pas zbuluar për publikun, jo. Jo. Do me thënë, aty ka, Gysi këtë ka bërë, genialitetin mendoj që ka këto rolet e antagonistit dhe ka dhënë antagonistin në format ndryshme. Është avokati nga njëra anë që ti thua që në fund e urreve në thojza dhe është Sula nga anë tjetër që bën gjëra shumë të rënda se sa avokati. Është e vërtet, po në fund të filmit ti përsëri mendon që po, dhe unë po të isha në vendin e ti ndoshta do të bëja të njëjtën gjë. Kështu që të pak në përshtypjen time. Më vjen mirë që jam me njëtë mendim. Po tek fundi do të thënë një prej nesh. Ama të dy janë një prej nesh. Mund të shkojmë time në një ëmbëlsirë diku. Jo, jo. Ah, jo, ah. Do të ndërpresim bisedën se këto dy apo vazhduan me ato gjëra, domethënë. Ne duam të ikim kinema. Nëse neve na ngjallin me vogël. Ka edhe një pyetje. Mirë që do ikim me Kelin kinema, por ky ka dhe një problem që ulesh thotë, "Oh, e kam pa unë këtë film." Të tregon pjesën se sa do të ndodhë. Ja si që ka për të bërë, ja si të atë thash. Shiko, të bëj dhe një spoiler tjetër të vogël? Jo. Do të bëj. Fundit. Keli kishte ca skena në film plus 18. A, është një skenë? I ka parë, është në djeni të kërës skenë? Jo, kjo është momenti që Enkeli bëri këtë që sigur kishte haruar të një, po është një. Kjelo me kë, me kë. Kur mora skenaj, naturisht vere... E thira, pa një djenë dhe thash... Jo, jo, nuk e thira, isha i shtrirë në shtratë dhe thash mos e thash lonë, qenë ka një skenë disi e si kleqme. Pse tha që është? Po është, do të bërë një skenin time. Oke, ti e di, tha. Po kjo ti e di, kjo ishte... Kjo është pik me të presa. Kjo ti e di, ishte... Sara e bëni shumë burë të ti e di. Ti e di me, ti e di. Po si ti e di me? Ajo se ka parende. Ajo se ka parende, aktualisht... Pra nda jenë dhe i qeti. Jo, më vjen keqë sepse kujdeset shumë për vajzën tonë, e cila për pak bën 7 muaj, kështu që... Paci me jetë. Edhe një shenë jetë. Edhe shkoni të dy në kinema. Absolutisht. Ti me skafandër, si që motorë. Po, po, jo, unë do pregatitem, do t'i them atë frazën e famshme, nuk është ashtu si që duke. Po, është më kesh. Sara dhe Keri, ju falenderojmë shumë, që i studio ju rëjmë shumë suksese. Falenderit ju. Në një gatroj gjithmonë oraret, në fakt, tani do vitë oreta me Darin. Pa, pas pak.